Situata me rritjen e çmimit të bukës në treg jo vetëm nuk është rregulluar, por është bërë edhe më shumë kaotike se sa disa ditë më parë. Nëse më parë qytetarët e dini se sa lek do të shpenzonin për të blerë një bukë, sot është surprizë edhe për ata vetë. Unë deri dje nuk kam konstatuar që është rritur, se ti tani ta shoh. Sa e merr bukën? Tani normalen 700 lekë vjetra. Edhe sot do më thënë aq e merr, nuk e di. Ja pyesim vajzën, sa është? 700. Nuk është rritur. Po edhe rritja e çmimit nuk është e standardizuar. Diku shitet 70 lekë të rinj, diku 80 dhe diku tjetër 100 lekë të rinj. 1000 lekë. Po më përpara sa e keni? 700. Jo, hanë 1000 lekë është. Edhe ata që se kanë rritur ende çmimin, e kanë në plan ta bëjnë në vijim, thjesht po shohin situatën. Neve si furr nuk e kemi rrit akoma. Po shohim, shpresojmë, po deri sot ja. Sa çmimi bukës? 800. Shpëtim nuk kanë gjetur as ata qytetarë që nuk e blejnë bukë, por miell dhe e gatuajnë vetë. Edhe mielli është rritur. Faktikisht nuk blej bukë, po marr thesin e miellit. Thesi ka qenë nga 48, po bëhet 50, 52, 54, gjithmonë në rritje. Në këtë pikë, këto çmime që variojnë nga njëra pikë shitje tek tjetra dhe që ndryshojnë çdo ditë, po ngjajnë me një lloj kungulleshkash më shumë se sa një treg i rregulluar.